Arti Nëzi humbi jetën aktori njohur që ka luajtur në filmin Titanic. Liu Palter, i cili ka luajtur në filmin Titanic, ka vdekur në moshën 94 vjeç. Palter ishte diagnostikuar me kancer në mushkëri dhe vdiq të dielën në Los Angeles. Ai është i njohur më së shumti për paraqitjen në filmin e James Cameron në vitin 1997 si njeriu që shtriu gruan e tij në shtrat, ndërsa Nia u fundos në një skenë vërtet rënqethëse. Është një xhirim që zgjat vetëm për sekonda, por ende mbahet mend si një nga momentet më zemërthyese të filmit. Karakteri i tij bazohet në një person real, pasi Isidor Strauss dhe gruaja e tij vdiqën vërtet në bordin e anijes. Për më tepër, ai punoi si profesor në shkollën e teatrit Cal Arts. Ai mësoi studentët që do të vazhdonin të arrinin famë globale duke përfshirë të nominuarit për Oscar apo për Emmy. Përmes karrierës së tij të gjatë dhe të larmishme, Palter drejtoi gjithashtu një sër shfaqjesh jashtë Broadway.